VMRO do PMN dhe LSDM-ja hedhin fajin njëra tjetrës për bllokimin e procesit të përzgjedhjes së antarëve të KSZ-s. Nga VMRO do PMN thonë se procesi ka ngecur tek përzgjedhja antarit të drejtë shqiptar, pasi sipas tyre është arritur marrëveshje për dy antarët e tjerë Maqedonas. VMRO do PMN informon se LSDM ka refuzuar antarin e tretë të propozuar nga BDI dhe PDSH, pasi ata kanë vlerësuar se ai është i afërt me VMRO do PMN. Sipas VMRO-s, pas këtij refuzimi, përfaqësuesit shqiptar në bisedime kanë ofruar propozim të ri, i cili po ashtu është refuzuar nga ana e LSDM-s. Ata thonë se LSDM ka ofruar një opsion që të ketë një shpallje të re vetëm për listën e shqiptarve, gjë që nuk është pranuar nga përfaqësuesit shqiptar, pasi ata vlerësojnë se kandidatët në listën aktuale i plotësojnë kriteret e nevojshme. Zvaritja e procesit sipas VMRO do PMN-s është tentimi i opozitës për shtyerjen e zgjedhjeve të prillit. Nga ana tjetër, LSDM-ja fajson pushtetin për bllokimin e procesit të përgjithshëm të reformave që duhet të realizohet në pajtueshmëri me marrëveshjen e Përgjinës. Ata akuzojnë VMRO do PMN-s se bëjnë etiketime cili kandidat cilës parti i takon dhe nuk e marrin parasysh profesionalizmin e tyre. Derisa për LSDM nuk janë me rëndësi pozicionet dhe emrat, por vetëm përvoja e tyre dhe plotësimi i kriterëve ndërkombëtare. Kërkesa e tyre është që gjithçka të shkojë sipas marrëveshjes, në të kundërtën ata thonë se nuk do të ketë marrëveshje. Grupet e punës sot nuk kanë realizuar takim dhe nuk është prenotuar as takimi i radhës.